Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri me mua mësuesën Belgizare Hyseni Kryeziu. Edhe sot nga lënda e gjuhës shqipe për klasën e dytë kemi vazhdim të njësisë mësimore apo ushtrime ndarja fjalëve në fund të rreshtit. Këtë njësi mësimore do ta gjeni në librat tuaja faqe 49 dhe 50. Fillimisht rikujtojmë rregullin e ndarjes së fjalëve në fund të rreshtit. Në qofë se ju kujtohet nga orët e kaluara shembuj që morëm, por dhe këtu kemi disa regula që na tregojnë se si një fjalë mund të ndahat në fund të rreshtit. Lexojmë së bashku. Fjalët që nuk i zë rreshti ndahen në dy pjesë. Në fund të rreshtit vendoset një viz. Apo në klapa e keni simbolin e vizës. Fjala vazhdon në rreshtin e ri me pjesën e mbetur të saj e cila ka një apo më shumë rrokje. Fjalët një rrokshe nuk ndahen në fund të rreshtit. Kujdes. Në fund dhe fillim të rreshtit nuk shkruhet vetëm një shkronjë nga fjala. Pra gjitha këto rregulla i mësuam orën e kaluar dhe po i përsërisim edhe tani. Pra, keni parasysh që jemi në faqen 49 dhe kemi vazhdimësi të faqes 48. Pra, vazhdoj me detyrën 5. Ku thot, qarko përgjigjen e sakt. Dhe të qarkojmë një përgjigje të sakt nga 4 opcione që na ipen. Na kërkohet, nëse fjala nuk mund të shkruhet e tëra në fund të rreshtit, çfarë duhet të bëjmë? Do më thonë kemi 4 opcione. Nën A, e shkruaj duke i zvogluar shkronjat. Nën B, e shkruaj jashtë rreshtit. C, e ndaj në rrokje. Apo C, zbatoj rregullin e ndarjes e fjalëve në fund të rreshtit. Përgjigja sakt, sigurisht që e dini edhe ju, që është nën C. Pra zbatojmë rregullin e ndarjes së fjalëve në fund të rreshtit. Gjithnjë duke pas parasysh edhe ndarjen e fjalëve në rrokje. Në kërkesën e 6 kemi, fjalët në fund të rreshtit mund të ndahen në disa mënyra. Ndaj fjalët e dhëna si pas modelit të dhënë. Fillimisht kemi fjalën nëna, e cila ndahet në. Në, na. Dhe me thënë rokja parë në dhe rokja dytë na. Ashtu duhet të bëhet edhe ndarja në bazë të kësaj rokje, sepse kemi një fjalë dy rokshe dhe ndryshe nuk mund të ndahet. Kemi fjalën flutura dhe ndarja mund të jetë flutura. Apo kemi edhe mundësin tjetër, ku mund të ndahet edhe në rokjen tjetër, flutu. Viz, ra. Kemi fjallën saksia. E gjeni se si mund të ndahat fjalla saksia? Gjithmon keni parasysh se një shkronje vetme nuk mund të mbetet në fund të rreshtit dhe një shkronje vetme nuk mund të jetë në fillim të rreshtit. E gjeni bashkë me mësuesën se si ndahat fjalla saksia? Në rastin e parë mund të ndahet në sak dhe sija. Kurse në rastin e dytë ndahet dhe sa, viz, ksija. Fjala elefanti ndahet kështu. Ele, viz, fanti. Dhe me thonë në fillim të rreshtit, shënojmë rrokjen ele dhe në rreshtin e ri kaloj me fjalën me rrokjen tjetër, fanti. Mandej kemi prap opcionin tjetër apo mundësin tjetër, elefa viz në te. Po fjala nxënësi, si mund të ndahet? E gjeni dot si mund të ndahet fjala nxënësi? Shkojmë së bashku. Nz, nësi.
apo nxënë, viz si. Në detyrën e 7 kemi, qarko për gjigjen e saktë. Në fund të rreshtit nuk duhet. Kemi 4 opcione që ne duhet t'i qarkojmë ato që janë të sakta. Mund të jetë 1, por mund të jenë edhe 2 opcione të sakta. Do me thënë, nën A kemi, nuk duhet të ndahet fjala një rokëshe. B, të ndahet fjala 2 rokëshe. C, të ndahet fjala shumë rokëshe. Dhe Q, të shkruhet në rreshtin e ri vetëm një shkronjë. Çka mendoni ju? Cilat mund të jenë përgjigjet sakta? Në qoftë se i keni përcjellë me vëmendje dhe i keni kuptuar ato që biseduam orën e kaluar dhe në këtë orë, do ta keni shumë lehtë t'i gjeni. Shohim përgjigjen e saktë. Në fund të rreshtit nuk duhet të ndahet fjala një rrokëshe. Është ai rregulli kryesor që e kemi thënë më herët. Dhe kemi edhe një përgjigje tjetër. Nuk duhet të shkruhet në rreshtin e ri vetëm një shkronjë. Në detyrën 8 kemi. Në fjalët që i ndajmë në fund të rreshtit vendosim. Këtë sigurisht do ta gjeni sepse është shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë. Kemi prap 4 opcione. Nën A duhet të vendosim pik, B pikë pyetje, C pikë çuditëse. Apo që vizë. Dhe sigurisht do t'a gjeni shumë lehtë, se në fund të rreshtit, kur i ndajmë fjalët, vendosim një vizë. Në detyrën e 9, thotë, kthehu edhe një herë te detyra vajzës. Qarko me të kuqe fjalët që ka shkruar jashtë rreshtit. Pra, ju në libra tuaja do të ktheheni tek detyra që ka shkruar vajza. Shikojeni me kujdes dhe fjalët e qarkuara i shkruajmë në kolonën e parë, kurse në kolonën e dytë do t'i ndajmë ato sipas rregullit. Pra fjalët që kishim qarkuar në detyrën që i bëri vajza në fund të rreshtit janë fjala rrugë, udhëkryqi, këmbësorët dhe tjetër. Si mund të ndahen këto fjalë në fund të rreshtit? Për shembull, si mund të ndahet fjala rrugë? E gjeni dot si mund të ndahet? Shikojmë së bashku. Fjala rrugë ndahet në dy rrokje, rrugë dhe g. Fjala udhëkryqi ndahet në udhë dhe kryqi. Fjala këmbësorët ndahet në këmbëso, viz, rët. Do me thonë në fund të rreshtit kemi këmbëso, e vendosim një viz, kalojmë në rreshtin e ri, shënojmë rokjen rët. Dhe fjala tjetër ndahet në tje, viz, tër. Tani, në vazhdim, do të shkruajmë një tekst, i cili është i shkruar me shkronja të shtypit, ne do të shkruajmë me shkronja shkrimi. Fillimisht, do të lexojmë tekstin. Lejlekët. Lejlekët janë shpend të mëdhej, me pendë të bardha, me qafe shqep të gjatë. Edhe këmbët e tyre janë të gjata. Lejlekët jetojnë pranë liçeneve, lumenjive, kënetave e brigjeve detare. Ata ndërtojnë folenë për drurë të lartë. Lejlekët ushqehen sidomos me peshqë, bret koca, gjarë përinjë e brejtës të vegjëlë. Pra është një tekst i shkurtër i cili na tregon për lejlekët. Dhe ne kemi shënuar këtë tekst, kemi shkruar me shkronja të shkrimit apo të dorës.
E lexojmë edhe njëherë me shkronjat e dorës se si e kemi shkruajtur. Lejleket janë shpend të mdhenj, me pend të bardha, me qafe shqep të gjatë. Edhe këmbët e tyre janë të gjata. Lejleket jetojnë pran liqeneve, lumenjve, kënetave e brigjeve detare. Ata ndërtojnë folen në për drur të lartë. Lejleket ushqehen sidomos me peshq, bretkoca, gjarprinj e brejtës të veqyl. Tani, pas tekstit të lexuar, kemi cilat fjal i ndave në fund të rreshtit. Shikoni me kujdes në tekstin e shkruar me shkronja të shkrimit. Kemi ndarë dy fjal në fund të rreshtit. Ju mund të identifikoni përmes vizave që janë aty në fund dhe mund t'i gjeni shumë lehtë. Pra, fjala e parë që është ndarë në fund të rreshtit është fjala liçeneve. Dhe fjala tjetër është fjala gjarprinj. Pra, si që mund t'i vëreni, janë ndarë edhe në zanore, janë ndarë edhe me rrokje. Fjala liçeneve dhe gjarprinj. Tani kemi një kërkes. Kemi disa fjalë të shkruara në anën e majt dhe në anën e djatht kemi me nda sakt fjalët në fund të rreshtit. Unë do t'i ndaj bashkë me ju vetëm 4 fjalë, kurse të tjerat do t'i ndani ju në shtëpi. Si e ndajmë për shembull fjalën gjeli, në qoftë si shkruajmë një fjali dhe në fund të rreshtit kemi fjallën gjeli. Si mund të ndajmë fjallën gjeli? Ndajmë gje, viz, në fillim të rreshtit, li. Gje, li. Po si ndahet fjalla bredhi? Bre, dhe. Po fjalla trupi, si ndahet? Tru, pi. Po fjala lodra, e gjeni si ndahet fjala lodra? E gjeni bashkë me mësuesën? Shkojmë. Lo, viz, dra. Kështu pra mund të ndahet në fund të rreshtit fjalet. Gjeli, bredhi, trupi dhe lodra. Nuk do ta keni aspekt vështirë që t'i ndani edhe fjalët e tjera në qoftë se keni kuptuar rregullin e ndarjes së fjalëve në fund të rreshtit. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra për sot. Deri në takimin e radhës, miru pafshim!